Kryeministri Sali Berisha ka prezantuar Engeled Alibein si kandidaturën e përzgjedhur prej tij për postin e ministrit të drejtësisë. Vetëm një ditë pas dorëheqjes së Ilir Usmalit nga posti i ministrit të drejtësisë, Berisha bëri publik emrin e Alibeit, një prej prurjeve në Partinë Demokratike nga Komiteti i Orientimit Politikave. Kreu i majorancës vlerësoi juristin Engeled Alibei për punën e bërë në krye të Departamentit Antikorrupsion pranë kryeministrisë. Unë jam para jush për të paraqitur këtu kandidatin tim për ministrë të drejtësisë, zotin Engeled Alibei, një nga bashkëpunëtorët e mi më të çmuar, më eficient, një nga juristë më të talentuar që unë kam njohur, drejtuesi eficient të Departamentit të Antikorrupsionit dhe të Kontrollit të Brendshëm të Këshillit të Ministrave. Por shefi i ekzekutivit nuk i ka kursyer vlerësimet për ministrin e dorëhequr të drejtësisë Ilir Usmali, aktin e të cilit e cilësoi si një standard të ri të vendosur nga kjo majorancë. Në këtë rast duhet të falenderoj me shumë mirënjohje dhe respekt zotin Usmajl për bashkëpunimin e ti lojal, kontributin e frutshëm që ai ka dhënë në fushën e ligjeve, reformave në tërësi në Shqipëri. Unë pranova dorëheqjen e zotit Usmajl me bindjen time më të thellë se ai nuk ka patur asnjë lidhje përveç lidhjes rastësore të gjakut me përpjekjen e të vllajt për të fituar tendrin. Por unë e pranova dorëheqjen e zotit Usmali sepse nuk mund të refuzoj standardin e ri që bashkëpunëtori im vendosi në jetë, në politikën dhe zyrtarën shqiptarë, standardin më të lartë dhe të civilizuar të përgjegjësisë së një zyrtari. Ndërsa kandidati për ministër drejtësie Engeled Alibei e cilësoi si një sfidë të kapërcyeshme vazhdimin e reformave në sistemin e drejtësisë dhe luftën kundër korrupsionit. Me bashkëpunimin besoj të sigurt dhe të garantuar të kryeministrit, besoj që do të jetë një sfidë e cila është jo e pakalueshme. Dhe do të jetë një sfidë e suksesshme. Kandidatura e përzgjedhur prej kryeministrit për ministër të drejtësisë pritet që të diskutohet në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike, më pas propozimi do t'i përcillet për dekretim presidentit Bamir Topi. Berisha gjatë konferencës për shtyp shtoi se nuk ka asnjë akuzë të bazuar nga ato që thuhen në media për pjesëtarë të qeverisë së tij dhe zyrtarë të tjerë të lartë. Ai theksoi se majoranca do të vazhdojë luftën kundër korrupsionit, duke kujtuar se vetëm në 60 ditët e fundit janë vendosur për para drejtësisë 30 zyrtarë të ndryshëm, po kështu shefi i qeverisë tha se edhe reforma në drejtësi, duke qënë shumë dimensionale, do të vazhdoj mëtej.